Pranimi i propozimit franko-gjerman për marrëveshje me Kosovën është një realitet që në fund do të jetë një dorëzim duke pasur parasysh kështu kontekstin e negociatave, tha historiani Bojan Dimitrevicis. Dimitrevicis beson se mënyra më e mirë për të zgjidhur problemin e Kosovës është një dialog afatgjatë ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, më i mirë se çdo luftë, por nuk duhet të përjashtohet nga një konferencë ndërkombëtare, e cila do duhet të përfshinë një zgjedhje më të gjerë për Republikën Serbska, për shembull, e cila është e mundur në këtë moment. Ai tha se për këtë mbajtjen e konfliktit të ngrirë, por në rrethana që Serbia e cilëson Kosovën si territor të pushtuar. Nëse Kosova është bilet për në Bashkimin Evropian, atëherë i themi jo BE-s. Siç prezantoi ai, antarësimi i Kosovës në OKB është diçka në cilën Serbia nuk mund të ndikojë, por do të ishte një humbje e madhe për të nëse do të ndodhte. Dimitrevicis vlerëson se formimi i Unionit të Komunave Serbe në Kosovë do të ishte i mirë në këtë situatë, në mënyrë që serbët nga veriu i Kosovës të kishin të drejta dhe lidhje me Serbinë, por ai beson se në të njëjtën kohë do të ishte i njëjë e Kosovës dhe shtetin ndar nga Serbia.